Përshëndetje të nderuar dëgjues dhe mirë se erdhët në emisionin ton. Tema që do të trajtohet sot është një tjetër çështje që shqetëson shumë të rinjt ortodoks. Çështja e atit shpirtëror. Ajo çka do të trajtohet konkretisht nuk është thjesht qëndrimi i kishës mbi atin shpirtëror ose misterin e rrëfimit, gjëra të cilat janë shumë të rëndësishme dhe ndaj flitet shumë shpesh për to. Por një krahasim ndërmjet figurës së atit shpirtëror dhe figurës së psikologut. Çfarë është psikologu? Psikologu është personi që thuhet se vlerëson dhe adreson çrregullimet emocionale, problemet e sjelljes dhe vështirësitë ndërpersonale. Me anë të seancave dëgjimore, ai zhvillon me personin që ndodhet në një situatë shqetësuese. Nga pikpamja tradicionale shqiptare, psikologu shikohet si specialisti në të cilin shkojnë njerëzit që kanë probleme të rënda psiqike. Theksoj këtu se ky mendim bizotron kryesisht në moshat e rritura. Personi që shkon për seanca në një psikolog, shikohet dhe trajtohet si njëri i rrezikshëm. Pasi nga momenti që shkon te psikologu, do të thotë se me siguri ky njeri ka probleme serioze, të cilat kanë nevojë për trajtim mjekësor, mendojnë moshat e rritura. Ajo që shikojmë pra, është se populli i thjesht i pa informuar ngatron kontekstin e psikologut me atë të psikiatrit. Për sa i përket brezit të ri, me të cilin dhe do të merremi sot, ai mendon ndryshe. E shikon psikologun dhe rolin e tij ashtu siç është realisht, pa patur paqartësi dhe keqkuptime. Rinia sot njeh vlerën e psikologut. Rinia sot njeh shumë mirë problematikat që ka shoqëria jon dhe krizën shpirtërore që kalon njeriu bashkëkohor. Ndaj dhe ai ka njohje objektive të gjërave që e rrethojnë dhe që kanë lidhje me jetën dhe përditshmërinë e tij. Kjo e bën që të kërkojë vlerën e vërtetë të psikologut. Por ekziston dhe ajo pjesë e të rinjve që kalon në ekstremin tjetër. Shumë të rinj, të ndikuar dhe nga trendet e kohës, e shikojnë dhe e konsiderojnë vajtjen te psikologu si modë që duhet ndjekur, njësoj si moda në rroba, në brands, në trendet teknologjike e të tjerë. Ajo që mbetet për të sqaruar është marrëdhënia që ngrej njeriu me psikologun dhe rolin që ai ka në jetën e tij. Është e arsyeshme dhe shumë e rëndësishme që në këtë pikë të kuptojmë termin psikologji. Fjala psikologji është e përbërë dhe ka prejardhjen e saj nga dy fjalë greke, psiqi, shpirti dhe fjala logos. Literalisht, ky term do të thotë shkencë, studim mbi shpirtin. Megjithatë, fjala shpirt në fushën e psikologjisë ka një kuptim komplet ndryshe nga ai fetari. Kur psikologët përdorin fjalën shpirt, më tepër i referojnë intelektit, mendimit, pasi ky është objekti kryesor i studimit të tyre. Psikologu është një shkencëtar i cili është mësuar të përdor teknika të ndryshme për zgjidhjen e problemeve. Në bazë të formimit teorik dhe trajnimeve që ka marrë, psikologu mund të jetë eksperimentues, gnostik, skolastik e të tjerë. Dhe në varësi të kësaj, përdor dhe metodat përkatëse me personin që shkon tek ai. Dalgët e jetës ime, të gjeta ty o Zoti im, i braktisur i haruar, si një varkë pa drejtim, i braktisur i haruar, si një varkë pa drejtim. Rrëfimi dhe shërimi shpirtëror. Kisha ortodokse i pranon këto dhe shikon dobin që ekziston në rolin e psikologut, por nuk pranohet në asnjë mënyrë mendimi se kur dikush është në terapi psikologjike ose psikiatrike, ku normalisht diskuton edhe çështje personale të personit, misteri i rrëfimit është i tepërt. Por metoda që kisha ortodokse përdor për shërimin shpirtëror, madje dhe trupor të njerëzve, është misteri i rrëfimit tek ati shpirtëror. Ekstremi tjetër, krejtësisht i gabuar i këtij mendimi, është se rrëfimi është një lloj terapie psikologjike,
Pra, ata që vuajnë nga ndonjë sëmundje psikike nuk kanë nevojë për trajtim mjekësor dhe mund të mjaftohen në ndihmën e atit shpirtëror. Terapitë ndryshme që njeriu ka shpikur, gjithmonë me lejen e Perëndis Njëridashës, duke përfshirë këtu edhe metodat psikiatrike dhe psikologjike, nuk ofrojnë shërim ontologjik, do me thënë, nuk e shpëton njeriun si qenje në tërësi. Ato i japin atij një lehtësim ose shërim të disa komplikacioneve të natyrës së rënë, por nuk ofrojnë mundësinë e kapërcimit të nënshtrimit të natyrës së njeriut në rrjedhën natyrale të tij, shfaqja e fundme e së cilës është vdekja. Asnjë terapi e krijuar, biologjike ose teknologjike, nuk mund të fitojë armikun më të madh të njeriut, vdekjen. Kapërcimi i vdekjes, që është qëllimi i të gjitha shkencave të zhvilluara nga njeriu, mund të ndodhë vetëm me anë të Perëndis, i cili jo vetëm që është burimi i jetës, por edhe mundi personalisht vdekjen me anë të ngjalljes së tij të triditshme. Por si ndodh ky kapërcim nga njeriu i rënë? Kapërcimi ndodh vetëm duke e parashtruar pikërisht atij të gjitha dobësitë, sëmundjet, rënjen dhe mëkatet. Dhe ky parashtrim ndodh vetëm me anë të rrëfimit tek ati shpirtëror. Po çfarë është ati shpirtëror? Ati shpirtëror është kleriku i cili ka lejen nga kisha për të kryer misterin e rrëfimit. Është personi në të cilin i Krishteri i penduar rrëfen mëkatet e tij dhe ai që udhëheq atë në jetën e tij shpirtërore, me qëllim shpëtimin e tij. Ndaj dhe quhet at. Ashtu si çdo njeri që ka atin e tij biologjik, prej të cilit ka ardhur trupërisht në jetë, ashtu edhe Krishteri përveç atit biologjik ka dhe atin e tij shpirtëror. Atë që e rilindi shpirtërisht, që e futi në jetën shpirtërore dhe e drejton atë në rrugën e shpëtimit, në luftën e tij kundër vdekjes shpirtërore. Lindja natyrale na sjell në jetë, na fut në shoqërinë njerëzore, ndërsa rilindja në Krishtin, një lloj tjetër lindjeje, na fut në kishë dhe na jep mundësinë të jetojmë një jetë me Krishtin. Në fakt, Gjei, unë do doja që t'i referohesha disa etërve të kishës ortodokse, si Shën Porfiri i Kafsokalivias, si ati që shihte në zemër. Shën Porfiri ishte një nga etrit shpirtëror më të mëdhenj të kohëve moderne. Njerëzit shkonin tek ai me ankth, depresion, frikë dhe mendime vetvrasëse. Dhe do të doja të ndaja një histori. Një i ri shkoi tek Shën Porfiri i shkatëruar, vuante nga depresioni i thellë dhe kishte mendime për t'i dhënë fund jetës. Ai filloi t'i tregonte shenjtit për errësirën që ndjente brenda. Shën Porfiri nuk e la të fliste gjatë. I tha me qetësi: "Ti nuk je i sëmur, ti je jetur për dashuri." Pastaj i foli për Krishtin si mik, jo si ide apo ligj. I tha të lutej thjesht, pa presion, pa frikë. Pas disa takimesh, i riu filloi të ndjente dritë brenda vetes. Më vonë ai dëshmoi. Psikologët më shpjeguan problemin, Shën Porfiri ma hoqi dhimbjen. Pra, ati shpirtëror nuk analizon vetëm plagën. Ai sjell hirin e Perëndis. Shën Paisi i Malit Athos si ati që mbante dhimbjen e botës. Shën Paisi ishte një at shpirtëror që dëgjonte njerëz për orë të tëra pa u lodhur. Ai thoshte: "Kur njeriu hap zemrën, duhet dikush ta mbaj." Një vajzë e re shkoi tek Shën Paisi e thyer shpirtërisht. Familja e saj ishte shkatëruar, kishte humbur besimin dhe jetonte me ankth. Ajo filloi të çante pa pushim. Shën Paisi nuk e ndërpreu, nuk i dha këshilla psikologjike, vetëm dëgjonte. Pas një farë kohe i tha: "Bi, Perëndia është më afër teje tani se sa kur je e qetë." Ai i dha një rregull të thjesht lutjeje dhe i kërkoi të rrëfehej rregullisht. Pas disa muajsh, ajo tha: "Problemet janë ende aty, por nuk jam më e thyer." Atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim. Atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim.
Kombinimi psikolog dhe ati shpirtëror. Ola mund të themi në traditën ortodokse se psikologu ndihmon mendjen të qetësohet dhe ati shpirtëror ndihmon zemrën të pastrohet. Kur bashkëpunojnë, njeriu shërohet më plotësisht. Shën Luka i Krimes, që ishte edhe mjek, thoshte: Zoti shëron, por mjeku ndihmon. Nëse je i ri dhe po vuan, mos u turpëro të kërkosh ndihmë profesionale. Mos e përjashto Perëndin nga shërimi yt, sepse njeriu nuk është vetëm trup, as vetëm mendje, por shpirt që kërkon dritë. Kur psikologu dhe ati shpirtëror ecin bashk, njëri të ndihmon të qëndrosh në këmbë, tjetri të mëson pse ja vlen të ecësh përpara. Në fakt, do të doja të flisja dhe për rëndësinë e atit shpirtëror për të rinjt, i cili dëgjon pa gjykim, ndihmon të kuptosh veten, ndihmon në vendime të rëndësishme, si studime, zgjedhje profesioni, martesa e të tjerë. Mëson të përballesh me dështimin, pasi rënja nuk është fundi, dhe pendesa është fillimi. Ai shëron plagët e brendshme, pra dorëzon dhimbjen te Perëndia. Mëson lutjen dhe jetën shpirtërore realiste, jo si rregulla të pamundura, por ajo që mund të mbash. Është baba, jo gjykatës. Pra, merr përgjegjësinë shpirtërore për ne. Në një botë që ju thot bëje vet, kisha ju thot, mos ec vetëm. Ola, tani dua ta mbyll emisionin me një histori nga jeta e Atë Serafimit. Në një manastir të largët në malin e Athos, jetonte një prift i moshuar, i njohur mes njerëzve si Atë Serafimi, i cili kishte kaluar mbi 60 vjet në shërbim të Zotit dhe në kujdes për shpirtin e njerëzve. Kishte dëgjuar gjithçka, brenga të thella, faj, dhimbje, zemërim, madje dhe shqetësime që njerëzit nuk guxonin t'i ndanin me askënd. Një ditë, një djalë i quajtur Nikola erdhi në manastir. Ai kishte kaluar vite të vështira, kishte humbur punën dhe familjen e tij. Nuk kuptonte dot dhimbjen e tij të brendshme. Ai kishte parë psikolog, kishte folur me terapist, por nuk kishte ndjerë qetësi të vërtetë. Duke dëgjuar për Atë Serafimin, ai vendosi ta vizitonte. Kur hyri në qelinë e tij, Atë Serafimi po ecte ngadalë në përdhom, duke i parë syve me një qetësi që dukej sikur depërtonte thellë në shpirtin e njeriu. Pas një fjalë të shumtë, e ftoi Nikollën të ulej pranë tij dhe i tha: Donjëherë, kur shpirti është i lodhur, mendja kërkon shpjegim dhe zemra kërkon ngushëllim. Disa gjëra nuk mund t'i thot asnjë libër psikologjie, sepse nuk janë të përmasës së mendjes, por të përmasës së shpirtit. Nikolla filloi të fliste. Fliste për dhimbjen e tij, për frikën që kishte nga e ardhmja, për vetmi që ndjente dhe kur ishte mes njerëzve. Atë Serafimi nuk i ndërpreu, vetëm dëgjonte. Kur përfundoi, Ati i tha: Shiko djalim, psikologu mund të ndihmojë të kuptosh emocionet dhe të menaxhosh ankthin, por unë mund të tregoj si të japësh një kuptim këtyre dhimbjeve. Shpirti yt ka nevojë të dëgjohet nga një zemër që e kupton Zotin dhe mëkatet që e mundojnë njeriu. Shpirti nuk shërohet vetëm me fjali të mençura, ai shërohet me lutje, me pendim dhe me udhëzimin e dikujt që ka përjetuar të njëjtën gjë. Atë Serafimi i tregoi Nikollës historinë e një shenjti, Shën Siluani të Athosit, i cili kishte thënë: Paqja e Zotit vjen në zemrën e njeriut që duron dhe lutet. Jo çdo mendim i qetë i sjell paqe, por çdo zemër që dorëzohet tek Zoti e ndjen. Ai shpjegoi se njerëzit shpesh shkojnë te psikologu për të rregulluar mendjen, por shpirtërimi kërkon një rrugë tjetër, një bisedë ku nuk ka gjykim, ku mund të rrohet çdo gjë pa frikë, ku secila këshill është si një nga hapat e butë në rrugën drejt Zotit. Nikolla qëndroi në manastir disa javë. Çdo ditë fliste me Atë Serafimin, bënte lutje dhe meditonte mbi jetën e shenjtorëve. Me kalimin e kohës, ai ndjeu ndryshime të mëdha. Ankthi nuk ishte zhdukur menjëherë, por gjeti një qetësi të brendshme që nuk mund ta shpjegonte me fjalë. Ai kishte kuptuar se psikologjia mund të ndihmonte mendjen e tij, por ati shpirtëror i kishte dhënë udhëzim që shpirti i tij kishte nevojë. Përpara se të largohej, Nikolla pyeti: Atë, pse ndihmon kaq shumë njerëz? Atë Serafimi buzëqeshi dhe i tha: Sepse
Djali im, çdo njeri që vjen tek unë, është si një grush drite që duhet ta shndrojë në zjarr të vogël. Psikologu ndihmon mendjen që të shoh rrugën, por ati shpirtëror të mëson si të ecësh në dritën që vjen nga Zoti. Kur mendja dhe shpirti punojnë së bashku, atëherë njeriu gjen paqen e vërtet. Dhe kështu Nikola u largua i ndryshuar, nuk ishte magjia apo formulë të menjëhershme, por kishte gjetur një ekuilibër midis ndihmesës psikologjike dhe udhëzimit shpirtëror, një mësim që do ta mbante gjithë jetën e tij. Në këtë histori Ola shihen qartë 3 pika. Psikologu mund të ndihmojë të menaxhosh mendjet dhe emocionet. Ati shpirtëror udhëheq shpirtin drejt paqes së brendshme dhe drejt Zotit. Shpesh, një kombinim i të dyave ofron ekuilibrin më të mirë për njeriu. Pra, Jay, ati shpirtëror, nuk të merr lirin, por ta ruan atë. Pra, ky emision të dashur të rinj tregon se psikologu dhe ati shpirtëror mund të ecin bashk, njëri për mendjen dhe tjetri për shpirtin, dhe kur bashkëpunojnë, të dy shëroheni më plotësisht. Faleminderit që ishit edhe sot me ne. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Miru pafshim. Bejani o miqtemi në limanin e Zotit tim, atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim. Atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim.